Familja ime, dhuratë prej Allahut. Në çdo hap të jetës, mbështetje për mua. Kur bota më lodh dhe më thyen në mes, te familja gjej paqe dhe shpresë. Në këtë jetë që kalon si erë, pasuria s'vlen sa një nënë e mirë me vlerë. Një fjalë e babës më mban në këmbë, është dritë në errësirë kur rruga më humb. Vëllai e motra janë gjaku im i pastër. Në çdo stuhi e brengë më bëhen përkrahje. Nuk ka pasuri që i zëvendëson, se dashnia e tyre zemrën ma shëron. Ma shëron. Mos i lëndo ata që të rritën me mund, sepse lutja e tyre të ngre shumë lart ose të dërgon në fund. Respektoj i sot, mos prit as edhe një ditë, se nesër mund t'i kërkosh e mos i gjesh më pranë në jetë. Familja ime, dhuratë prej Allahut. Në çdo hap të jetës, mbështetje për mua. Kur bota më lodh dhe më thyen në mes, te familja gjej paqe dhe shpresë. Shumë herë harrojmë kush na qëndroi afër, kur s'kishim asgjë e nuk ishim të pasur. Na dhan dashni pa kërku kthim, kjo është begatia, ky është qetësim. Në rrugën e drejt na kanë udhëzu, me lutje të sinqerta na kanë mbrojt. Prandaj sot them me zemër plot, familja është mëshirë prej Zotit në këtë botë. Mos u largo prej rrënjëve tua, se aty e gjen veten kur bota të humb. Se një shtëpi me besim e dashuri është xhenet i vogël në këtë botë të shkurtër. Familja ime, dhuratë prej Allahut. Në çdo hap të jetës, mbështetje për mua. Kur bota më lodh dhe më thyen në mes, te familja gjej paqe dhe shpresë. Familja ime, amanet i shenjtë, do t'i ruaj me zemër deri në vdekje, se kush e nderon këtë lidhje të fortë gjen mëshirë tek Zoti i botës. Gjen mëshirë tek Zoti i botës.